Ne jemi mësët vendosur dhe normalisht do të morëm edhe hapa konkret, cilat do qojnë deri te shpërndarja e kuvendit. Ne jemi për shkuar zgjedhje sa më shpejt që është mundur, po duhet, por se ne mendojmë që kjo qeveri duhet me u shkarku, ne kemi ndukem çan të parë që kemi propozuar shkarkimin e iniciimin e shkarkimit të kësaj qeveri. Jemi në fazë zgjedhore kurdo që do të ngaçëm jemi për zgjedhje. Problemi që flasim është shumë më madhor për demokracinë dhe gjatësinë e demokracisë në Kosovë. Kjo është një rast i rrallë ku të gjitha partitë pajtohen që të shkohet në zgjedhje dhe nuk po harrin që kjo punë të bëhet. Ne për mjë vonë një farë lloj dalje nga kjo situatë rënd. Pra me nxjerr vendin nga kjo situatë rënd i kemi jep një rrugë më të lehtë partisë së pushtetit, pra lëvizjes së vendosjes që ta shpërndajnë kuvendin. Shpërndarja e kuvendit ju e dini që kërkon 2/3. Dhe në këtë rast, nëse ka vullnet vërtet nga lëvizja e vendosjes dhe partnerët e saj nga komuniteti i Shumicës dhe Partia Demokratike janë 2/3. Mi po ne normalisht preferojmë që ky të jetë një bashkëpunim më i gjerë edhe me Lidhjen Demokratike edhe me Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës. Kemi një dakordim pra që data 9 qershor të jetë një datë që të dakordohemi të gjitha grupet parlamentare. Ne jemi mësët vendosur dhe normalisht që të të marim edhe hapa konkret cilat do qojnë deri te shpërndarja e kuvendit. Famë, qartësi, përgjedhje, asë një parti politike nuk ka jakë më shumë se sa Partia Demokratike e Kosovës. Asë një parti politike e sot nuk mund të gjeni për pos deklaratën e kërëministë që sot jam i gatë shumë me ndimu opozitët me shpërndarja e kuvendit, sepse pa vota të dyre ne si mërim 2/3, asë një parti politike tjetër nuk ka dhonë mujë apo datë caktuar për të shkun zgjedhje si që ka dhonë Partia Demokratike e Kosovës. Ne jemi në diskute me grupet parlamentare që shme ju qasë, Aleanca e ka pozicionin më këmët në këtë temë, absolutisht ne jemi për shkun zgjedhje sa ma shpejt që është mundshme, po duhet, por se ne mendojmë që këtë qeveri duhet me u shkarku, ne kemi ndu kemë qenë të parë që kemi propozuar shkarkimin e iniciimin e shkarkimit të kësaj qeverie. Dhe ose duhet me u dërheq, Albin Kurti është dërzu, një dhe lishtë të qëllime, ka qysh me gjithë një formë, një alon vajnë opozitës, ku shkon zire. Zoti Kurti është i shkumë, aje din, është dërzu, dhe ne jemi në komunikime. Shefa dhe grupë parlamentarë dhe du të kemi një qëndrim të përbashkë asaj temë. Jemi në fazë zgjedhore, kur do që do, nga që jemi për zgjedhje. Problemi që flasim është shumë më madhor për demokracinë dhe gjatësinë e demokracisë në Kosovë. Por, në prioritet të deklarimit tim e kam shqetësimin afatgjatë për demokracinë dhe nivelin e demokracisë në Kosovë. Se a do tjetë data 8 qershor, a do tjetë para 8 qershorit, së është të rëndësishme që. Po zgjedhjet do tjetë, maksimalisht më 10 muajve. Jo kur ka qef Albini, po kur ka nevojë Kosova dhe nevoja Kosova ka sa ma shpejt. Albini po do me tërheqë dhe metin prej problemi që i ka bo. E problemi me abuzimin me rezerva shtetërore është problem madhori Kosovës. E problemi i jetime o kontratëve një burimore me 240 milion euro abuzim është problem madhori Kosovës. E problemi me kualifikimin kontratave si sekret shtetërore është problem madhori Kosovës. Kjo është korupcioni galopan që asë njëherë s'ka ndonë Kosovë. Kjo është korupcioni Albin Kurtit. Shkojmë edhe votojmë. Po, kjo është diskutohet kjo punë. Me sa kam një muri unë dhe i tash, nuk ka ndodhë asë një takim e rëndësishëm. Në këti nivelli, pikërish për këtë qështje, pra që të vendoset e të diskutohet se kur dhe të ishte kua marë për shtatëshme, që vendit të shkojnë zgjedhje. Kjo është një rast i rrallë, ku të gjitha partit pajtohen që të shkojnë në zgjedhje dhe nuk po harri që kjo punë të dhe. Nuk mërej që është punë e frikës, mirë po... Si që duket, më nga mbëllet i mazhëranëzës që kjo të ndodhë të mes në të rjeqe, qeveri, sepse nuk ka një arsye pëse të jetë të rjeqe qeveria. Qeveri të jafin të rjeqe vetëm kër diqka në kërsh të kepë funksionën, apo... kur ngecë në procedura funksionimi në fundamentet e veta i shtetit. Mazhoranca me gjatë e ka shumicën në Kuvend të Republikës Kosovës, e ka një mazhorancë e cila mund të vëgjej projekt ligje kështu në ratë.